Komuna e Ferizaj tash se sa vite po mbështet pjesën kulturore të qytetit të Ferizaj. Sipas Albion Sherifit, ZDN-s në komunën e Ferizaj, rrethanat e pandemisë, megjithëse mbyllën për kohë të gjatë dyert teatrore, artistët nuk po ndalin përpjekjet e tyre bashkë me komunën që publiku të sjellin vepra cilësore e artistike. Komuna e Ferizaj tashmë ju e dini që jo vetëm në komunën e Ferizaj, po thyse në gjithë vendin aktiviteti teatror, aktiviteti kulturor ka psuar dëme të shumta si proces por edhe si veprimtari. Për arsyet e pandemisë, dini blokadat që kanë ndodhur vazhdueshëm dhe ende për fatin e keq janë në fuqi, por duke pas parasysh shëndetin publik, absolutisht duhet të respektohen dhe duhet mbahen. Komuna e Ferizaj është një mbështetje jashtëzakonshme aktiviteteve kulturore. Ju jeni në dieni që javë më parë kemi pasur shpalljen publike ose rezultatet e thirrjes publike për mbështetjen e aktiviteteve kulturore, të cilat janë i numër i madhi organizatave, individve që përfitojnë nga kjo thirrje publike për të realizuar një aktivitet vjetor të kulturës në nivelin lokal, po kështu me theks të veçantë mund të përmendim, meqense edhe ushtroi detyrën e përfaqësuesit të komunës në Këshillin Drejtues të Teatrit Adriana. Teatri Adriana është një model jo vetëm në qytetin tonë, duke bërë dallimin nga institucionet tjera kulturore, por edhe në nivel republikan, pra është një institucion që është vazhdueshëm në punë. Ju e dini që kemi realizuar gjatë këtij viti, kemi realizuar dy premiera teatrore, është Vizita Zonjës Plak me regjinë Sulejman Rushitit, po ashtu është realizuar edhe Gratë në Parlament, shfaqja Gratë në Parlament me regjinë Elmaz Enurës, regjisorës Elmaz Enura. Jemi në punë edhe për dy shfaqje të reja, pra ka një aktivitet të ngjeshur të Teatrit Adriana, ka një punë të jashtëzakonshme të gjithë trupës aktorëve dhe për këtë natyrshëm ka pasur mbështetjen e vazhdueshme si asnjëherë më parë. Kasti e aktorëve të Teatrit Adriana këtë vit pavarësisht numrit të shikuesve, me gjithë entuziazmin dhe artin e tyre realizuan disa shfaqje premier e që u pritën në mënyrë të jashtëzakonshme nga shikuesit. Sipas Albion Sherifit, këtë vit kasti e aktorëve të Teatrit Adriana do t'i realizojë edhe dy shfaqje premier pavarësisht rrethanave pandemie. Kjo gjë nuk e ka zbehur numrin e shikuesve. Teatri Adriana ka pas mbështetjen e komunës e Ferizajt, të kryetarit komunës e Ferizajt, zotëri Agim Aliut, por edhe të drejtorisë kulturës, rinisë dhe sportit, natyrshëm një punë të mirë të bërë nga ana e këshillit drejtues, si që është organ monitorues në mbikëqyrës i këti institucioni. Pra, ka një aktivitet të ngjeshur, ka dy shfaqje të përfunduara brenda këti, kësaj periude kohore, dhe kemi po ashtu dhe dy shfaqje të reja që presin të nisin punën. Me gjithë vështirësitë që ka pas pandemia, kjo nuk e ka zbehë numrin e shikuesve, numrin e ndjekësve të aktivitetit teatror, aktivitetit kulturor në përgjithësi, dhe si tillë natyrshëm jemi të kënaqur dhe do të vijojmë me gjithë këtë veprimet tona në mënyrë që kjo të dinamizohet kur kemi parasysh faktin se këtë vit Teatri Adriana do të shënoj jubileun e 50 vjetorit të teatrove, sipas Albion Sherifit, me mbështetjen e kryetarit të Ferizajt Agim Aliu, kjo skenë do të marrë atë që i takon, ruajtjen e promovimin e trashëgimisë më të vjetër si festivali i artit skenë. Këtë vit do të shënojmë të kombinuar edhe 50 vjetorin, të kombinuar për faktin se vitin e kaluar ishte ndaluar dhe nuk mund të realizonin për vjetorin e festivalit për vjetorin jubilar të festivalit të teatrove, dhe si vjet do të jetë një kombinim për të shënuar 50 vjetorin e festivalit të teatrove, që mbi gjitha flet për një trashëgimi të pasur kulturore, teatrore të artit ton skenik, dhe mbi gjitha flet edhe për një mbështetje të vazhdueshme që ka arritur ky festival të mbietoj pra gjysmë shekulli jetë për të ardhur në trasat e Teatrit Adriana, në trasat e Taljas, për cilët gjithë kjo frymë është krijuar, qoftë nga aktorët e angazhuar në Teatrin Adriana, por edhe nga publiku i jashtëzakonshëm që është i dalluar në gjithë vendin, që është publiku. Qeverisja Aliu para pak muajsh nënshkroi kontrata të rregullta me 19 të punësuar të stafit të Teatrit Adriana, në mesin e tyre 8 aktorë dhe 11 staf tjetër menaxherial e teknik. Janë zgjedhja e vendosmëria e qeverisjes lokale që ta forcojë institucionin e teatrit me kapacitete të plota.